Një kompani prodhimi izraelite ka mbetur e pakënaqur me Argentinën për vendimin e anulimit të miqësorisë ndaj Izraelit, që do ta raportojë këtë anulim në zyrat e FIFA-s. Comtech, kompania që pritet të transmetonte ndeshjen e shumëpritur në Izrael, kërkon të takohet me drejtuesit e FIFA-s dhe pretendon se ka pasur diskriminim racial nga ana e Argentinës dhe si pasojë kërkon përjashtimin e saj nga Kupa e Botës. Comtech gjithashtu pretendon se ka paguar 2 milion dollar drejt Federatës së Futbollit Argentinase dhe ka shitur 45.000 bileta për ndeshjen përpara se të anulohej. Ndërkohë, Argentina po shetë luajë ndaj San Marinos, Maltës, Moldavisë apo Liechtensteinit në ndeshjen e fundit miqësore përpara Kupës së Botës. Argentina kaloi polemika me anulimin e miqësorisë pas protestave të palestinezëve. Grupet pro-Palestinës kanë akuzuar Mesin për përkrahjen e terrorizmit, diçka e papranueshme për argentinasit që vendosën të anulonin miqësorin. Tifozët në Argentinë janë shqetësuar më një herë për këtë lajm, por sipas juristëve, Messi me shok do të luajë në botëror edhe sikur kompania izraelite ta padisë në FIFA. Pretendimi për diskriminim racial do shumë kohë të hetohet, ndërkohë që pas një jave nis botërori dhe FIFA nuk mund të marrë një vendim kaq të shpejtë.